Shëndetit ndëruar shikues, në emisionin e sotëm 21 drejt për drejt, në orën vijuese për ngjarjet dhe zhvillimet të ditës dhe aktualitete nga fushat ndryshme. Edhe kësaj here do të kemi bashk bisedues. Biseda pas pak, por në fillim një blok me informacionet të ditës. Bashkimi Evropian po insiston që Kosova dhe Serbia të kenë për obligim që të zbatojnë gjitha pikat e marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve bashk me aneksin për të, në të kundërtën do të kenë pasoja. Pas deklaratave të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić se do t'i zbatoj disa pjesë të marrëveshjes, por disa të tjera nuk do t'i pranoj, zëdhënësi i BE-s Petar Stano, duke u përgjigjur pyetjes se a është e vdekur marrëveshja, tha se marrëveshja është gjithsesi e gjallë dhe në lëvizje. Të dyja palët, Kosova dhe Serbia u pajtua në ohër që të nisin më njëherë zbatimin e gjitha pjesëve të marrëveshjes, përfshirë edhe aneksin, tha Stano, duke shtuar se monitorimi i zbatimit në terren i veprimeve të palëve do të jetë mjeti kryesor i Bashkimit Evropian dhe Bashkësisë Ndërkombëtare për gjykuar përparimin dhe a është apo jo marrëveshja gjallë. Dhe natyrisht do të ketë pasoja. Do të ketë pasoja politike, pasoja për reputacion, por edhe pasoja financiare, u shpreh zëdhënësi i BE-s Petar Stano. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani tha se Serbia po përdor taktikat ruse për të friksuar Kosovën. Në intervistën për The Sun Online, ajo tha se një situatë e rrezikshme po krijohet në Ballkan. Presidentja Osmani tha se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është thellësisht i lidhur me Putinin, duke shtuar se Serbia synon ta marrë territorin e Kosovës, ashtu siç bëri Rusia me Krimen. Ajo tha se Serbia po armatos dhe financon grupet paraushtarake. Ndërsa duke folur për planin evropian për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, presidentja Osmani tha se janë absolutisht të zhgënjur që njohja reciproke nuk përfshihet në mënyrë eksplicite në këtë marrëveshje. Vlerësoi se njohja reciproke është zgjidhja e vetme që mund të garantojë paqe dhe stabilitet afatgjatë, duke shtuar se partnerët evropian duhet t'ja rikujtojnë vazhdimisht Serbisë se Kosova është e pavarur dhe tillë do të mbetet gjithmonë. Njohësi marrëdhënieve ndërkombëtare Shqiprim Pula tha se deklaratat e presidentit serb Vučić se do të pengojë anëtarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare e zbehen qëndrimin e shprehur publik për zbatimin e pikave të marrëveshjes. Sipas tij, moszbatimi i marrëveshjes krijon një situatë dhe një status quo dhe krijon një paqe të rrejshme. Me njohësin e marrëdhënieve ndërkombëtare Shqiprim Pula bisedoi kolegu Burim Zariçi dhe fillimisht e pyeti se kush po e shkel marrëveshjen e arritur në orë. Fillimisht duket se nuk ka një marrëveshje ndërkombëtare të mirëfillt me gjitha ingerencat e saj siç do duhet të ishte në kuptimin e marrjes së përgjegjësive të dokumentit bazë të 27 shkurtit në Bruksel dhe aneksit apo udhërrëfysit të 18 marsit në Ohër. Prandaj deklaratat e tilla vetëm sa e zbehin në thelb për mbajtjen e atyne dakordancave apo qëndrimit të shprehur publik rreth mundësisë për të jetësuar të gjitha pikat si përcaktime të dyanshme si shtete fqinje. Prandaj deklarimet të tilla vetëm se e cungojnë dhe japin një zbehje të gjitha pretendimeve për një fqinjësi të mirë, korrekte dhe pse jo dhe të sinqertë, e cila do të mundsonte një perspektivë jo vetëm rajonale, por edhe europiane. Që keni pa reagimet ndërkombëtare pas këtyre deklarimeve, do të thotë deri më tash nuk ka një gjuhë deklarative, po themi dënuese ndaj Serbisë, ndaj këtyre deklaratave të presidentit serb. Në fakt nuk ka një vlerësim të sinqert të gjitha hapave politike në të gjitha etapat që nga 2011 kur ka filluar dialogu. Nuk duhet harruar që marrëveshjen e prezantuar si ndërkombëtare të datës 19 prill të 2013, të cilën përmes Kuvendit të Kosovës është ratifikuar edhe një ligj i cili ka të bëjë me normalizimin e marrëdhënieve. Dhe sot që po flasim, janë mbi një dekadë dhe dështimet janë të dukshme dhe nuk ka vlerësim sepse ka dështuar çështja e normalizimit. Prandaj të kurrja e idezë dhe narrativa politike vetëm tek pjesa e normalizimit, duke e përjashtuar një mundësinë për një traktat paqeje e cila do të rregullonte marrëdhëniet dhe do të garantonte një paqe të përhershme me Serbinë,
duket se kjo mjafton për të qenë një paqe e rrejshme dhe për më keq për të fitu kohë kryesisht Serbia, për të ecur në hapat e saj dhe natyrisht për të bë përfitimet e saja financiare të herpasershme nga ana e Unionit Evropian. Po dhe në çfarë pike jemi në fazën e implementimit, do të thotë, marrëveshjes? A ka nismë të zbatimit të kësaj marrëveshje që po quhet e arritur në ohër, ndonse nuk ka nënshkrim në të? Nuk duhet harruar që kur ka marrëveshje ndërkombëtare, palët duhet të ndërmarrin veprime analoge dhe në këtë rast referuar deklaratave të presidentit Serb Vučić, duket se nuk ka gatishmëri politike për të jetësuar gjitha ato përcaktime të shkruara në dokumentin e paraqitur dhe udhërëfysin po ashtu, dhe kjo tregon që nuk janë të gatshëm për të ecë tutje, por vetëm për të ble kohë. Nuk duhet harruar po ashtu që blerja kohë nënkupton një lloj status quo-je të re sipas veprimeve të fundit të ditëve që i kemi kalu, qoftë të dokumentit të Brukselit, qoftë të udhërëfysit të Ohrit. Prandaj blerja kohë është vetëm se një paqe e rrejshme, por jo një paqe e përhershme si dy vende fqinje, dhe nuk duhet harruar po ashtu që është shumë e rëndësishme të dihet që shtetet të cilat kanë përfundu frontin e luftës duhet të arrijnë një traktat paqe, gjë që në rastin tonë nuk ka ndodhur. Prandaj normalizimi më tepër i takon një fryme sovjetike, që unë e kam përsëritur disa radhazi, sepse neve duhet të mendojmë për brezat që vinë të mos i kenë të njëjtat përplasje politike të cilat kemi pasur në të kaluarën me Serbinë. Por ja që faktorin ndërkombëtar, unë do i quaja edhe spin doktorët e Brukselit, por edhe të tjerë, nuk po arrin që ta bindin Serbinë duke e toleruar jashtëmase, duke i dhënë, po e quaj, infuzione financiare të herpasershme, mënyrë për ta ruajtur qetësinë e tyre, karshi jo vetëm Kosovës, por edhe shteteve të tjera në rajonin tonë, siç është rasti me Bosnën, me Malin e Zi, e kështu me radhë. Pra, në raport me politikat e Unionit Evropian, që duhet të ndërtohet fqinjësia e mirë, në mënyrë që të ecet përpara dhe të ketë një perspektivë dhe një e mire përgjithshme për qytetarët e të dyja vendeve. Policia e Kosovës njoftoi se ka suspenduar 4 zyrtar policor që dyshohen për përfshirje në plagosje të Milan Jovanovicit të hënën në veri. Në kumtesin e policisë së Kosovës thuhet se bazuar në informacionet dhe dëshmitë e siguruara janë marrë masa të suspendimit ndaj zyrtarit policor, pasi i njëjti nuk ishte raportuar lidhur me rastin dhe për përfshirjen e tij në rast. Po ashtu janë marrë masa të suspendimit edhe ndaj 3 zyrtarëve të tjerë të mundshëm të përfshirë në rast, të thuhet në kumtesën e policisë së Kosovës. Pas plagosjes së një serbi në veri të Kosovës, reaguan drejtori i të ashtu quajturës zyrë për Kosovë në qeverinë e Serbisë, Petar Petković dhe lista serbe. Petković tha se në atë pikë ilegale të kontrollit, policia e Kosovës ndalon serbët çdo ditë dhe i ngacmon ata, duke shtuar se ata nuk kanë të drejtë të qëndrojnë në veri të Kosovës sepse është në kundërshtim me gjitha marrëveshjet, ndërsa lista serbe kërkoi urgjentisht tërheqjen e njësive speciale të policisë së Kosovës nga veriu. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shtyu për nesër mbledhjen e paraparë për sot, në të cilën pritej të diskutojë për zgjedhjet e 23 prillit në komunat në veri të Kosovës, bëri të ditur zëdhënësi KQZ-s Valmir Elezi. Sa i përket çështjes së qendrave të votimit, në mbledhjen e radhës Komisioni Qendror i Zgjedhjeve natyrisht se do të miratoj listën me qendrat e votimit të cilat do të hapen në këto zgjedhje. Në momentet e fundit, derisa po diskutohej në Këshillin për operacione zgjedhore, ku po trajtoheshin shumë prej çështjeve të cilat priteshin të dilnin sot në rendin e ditës, anëtarët e KQZ-s konsideruan se do dohet më shumë informacione lidhur me pikat e rendit të ditës që kanë qenë të planifikuara për sot pra për mbledhjen e KQZ-s. Mbledhja do thotë paraparë të zhvillohet sot në orën 11, u shtyp për ditën e nesërme e mërkurë, ndërkaq për orën e saktë
do t'ju njoftojmë sigurisht gjatë ditës nesërme. Sa i përket përgatitjeve që është duke zhvilluar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në fillim të këtij procesi zgjedhor, kujtoj dikon në fillim të muajit mars, KQZ-ja ka miratuar planin operacional dhe të gjitha afatet e aktiviteteve zgjedhore. KQZ-ja është duke vazhduar përgatitjet në kuadër të këtyre planifikimeve, natyrisht se kemi parasysh edhe sfidat të cilat e shoqërojnë këtë proces zgjedhor dhe si institucion, pra si KQZ, jemi të përkushtuar për të përmbushur detyrat tona kushtetuese dhe ligjore me qëllim të organizimit të këtij procesi zgjedhor. Planifikimet përgatitjes, siç e thash do thot, janë duke u bërë në bazë të dinamikës që është parapar me planin operacional të miratuar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Për situatën në veri në prag të zgjedhjeve të 23 prillit, tentimet e grupeve kriminale serbe për të destabilizuar atë pjesë të Kosovës, flasim me njohësin e çështjeve të sigurisë Hajrullah Tërnava, cilin e kemi në linjë të drejtë për drejtë. Përshëndetje, zoti Tërnava. Përshëndetje. Zoti Tërnava, policia e Kosovës, siç thamë më herët, ka njoftuar se ka suspenduar sot një zyrtar policor, i cili dyshohet se është përfshirë në plagosjen e një personi në veri të hënën. Po ashtu suspenduan edhe 3 tjerë zyrtar policor në ndyshimin për se kanë qenë përfshirë në këtë rast. Nuk janë dhënë ende detaje tjera nga policia. Fillimisht policia tha se nuk ka qenë përfshirë në këtë rast. Si po shihni ju këto zhvillime të fundit në veri? Zhvillimet e fundit në veri janë si gjithherë dhe pritën të ndodhin gjithnjë në atë mënyrë sikur nga ajo pjesë nga ku i marrin ato urdhra edhe dirigjimin e tyne. Në këtë rast, dihet që Serbia me lufta speciale që ju udhëheq është e pranishme në ato pjesë jashtëzakonisht shumë edhe të shumta të rasteve që ndodhin, qoftë edhe në polici, qoftë ditën e përditshme të jetës tyne, aty kanë gisht politika serbe për të arrit ato qëllimet e tyre, kryesisht për blerje kohë të realizimit aty në politikë, mos përmbajtjes të marrëveshjes franko-gjermane e tjera, sepse ata e dëshmuar edhe me atë që përpas marrëveshjes që bënën marrëveshje dypalshe gojore, Vučići nuk dashti me nënshkruat atë marrëveshje, prandaj po them krejt këte ata mundohen me shtyja atëfar marrëveshje që o dasht të nënshkruat edhe të jetësohet ajo marrëveshje ashtu si duhet për me undresh marrëdhëniet mes dy shteteve me ardhur deri te njëja reciproke mes Serbisë dhe Kosovës. Po, zoti Tërnava, a mund të jetë edhe ky incident i sotëm në veri pjesë e ndonjë skenari për destabilizim të asaj pjese? Krejt të që e thash, ja bashkangjes kësaj që ka pëthoni ju, sepse kjo është vetëm një rol si me destabilizue çështjen e veriut edhe me majt çështje të hapur për në tarmen që duhet, do me thonë, me gjithate me egzistua kjo gjendje, mos me ardheri të pajtimi me një fjallë mes Kosovës dhe Serbisë, sepse ky Vučić gjithnjë mundohet me bind popullin e vetë se kurse si sa të është gjallë, a i s'ka me nënshkrue njohen reciproke me Kosovën, pavarësinë e Kosovës këtë rast. Prandaj, këta i luajnë ato politika speciale, i bojnë këto që gjithnjë situata me kanë të ndosur, edhe me qenë se për këto sjellje tyne duhet faktorin ndërkombëtar, sidomos Bashkia Evropiane, shtetet demokratike, që dojnë me jetësu ato ligjet pozitive, që dojnë me funksionu Evropa si Evropë, si Bashkia Evropiane dhe mu kyqen të Serbia, Kosovë, gjitha tjera të Ballkani i tërë, duhen të marrin masa tashpra dhe ndaj Serbisë dhe ngopen me këto, edhe me qenë se ata e din krejt, por po dojnë me një fjalë edhe një mënyrë me toleru Serbin për me përfitue duke ledhatue, duke pas parasysh situatën çfarë gjindet marrëdhëniet mira me Rusin, me bo një mënyrë me mujt me nda prej Rusisë pa naj ekses diçka. Kjo është ai qëllimi me ju bashkangjit, prandaj
ky është ajo arsyeja pse pe toleron bota demokratike Serbinë këtë rast. Zoti Tërnava, për këtë incident reagoi sot edhe lista serbe duke kërkuar që urgjentisht, siç thanë ata, tërheqjen e njësive speciale të policisë së Kosovës nga Veriu, kërkesa që kanë qenë edhe më hershme për tërheqjen e forcave të policisë dhe të njësisë speciale nga atje. A mund të jenë një skenar i tillë në mënyrë që të paraqitet policia e Kosovës si kur provokatore ndaj qytetarë, në mënyrë që të kërkojnë për largimin e policisë nga atje, tek bashkësia ndërkombëtare? Tani marrën në përgjithësi situatën e rendit dhe qetësisë në ato pjesë të Veriut, ku tash është ajo ish policia serbe që jo tërheq që ka non ndërheqje, tani është atje në jetësimin e ligjeve të Kosovës, policia kryesisht shqiptare, edhe duke i zbatuar ato ligje dhe jetësimin e tyne, gjithçka është e mundshme që pritet prej Serbisë, sikur skenari i plagos që është e mundshme edhe që luajt në rol apo edhe me uniformë policisë shqiptare, domethënë Kosovës, ka mujt dikush me luat rol edhe nga ish ata policë që kanë shku. Por mendoj se kish me qenë një gabim strategjik nëse dëgjohet edhe nëse tentohet që me u jetësu ato qëndrimet të listës serbe që thotë duhet mu tërheq policia e tashme e Kosovës, ata kanë me kërku edhe me kthy policinë serbe në ato pjesë. Edhe që kanë marrë dhurata prej Vučićit, edhe që kanë shu aty pa kurfar shkak edhe arsye. Edhe me ato e kanë konfirmu se ajo nuk është policia e Kosovës. Kjo është njëjtë sikur na tu kthejshëm kur e kanë alshuar në vitet e 90-ta policinë. Ma Serbia s'ka dashur me ndije për neve edhe krejt Kosovën e ka qeverisë veç me polici serbe. Prandaj, kemi rastin të pranojmë policëri serb në përshindjes të përbahum edhe jam thellë bindur që veç një gjenerat këto të kryen që është një numër i konsiderueshëm serb edhe aty të plotësohet ai numër, por duke pasur mësim, sepse mësim që kur të jetësojnë ligjet e Kosovës, ta dinë që janë në Kosovë duke jetuar dhe duhet kushtetuta e Kosovës gjitha pjesë të jetësohet. Edhe me qenë se me një sjellje korekte të policisë, edhe qytetarët kanë nisë me kuptua dhe pe kuptojnë, edhe pe din krejt situatën që janë edhe të mlefosur në vetë shtetin e Serbisë me këto sjellje çfarë po i bën Serbia. Sepse qytetarët janë dojnë me kuptua që në vërtet dojnë me jetua të qetë. Zoti Tërnava, sa do të ishte reale të pritet që të rekrutohen policë të ri, duke pas parasysh kërcënimet e vazhdueshme që vijnë nga Beogradi dhe nga grupet e caktuara në veri, por edhe lista serbe, pasi që ata vetë u kanë kërkuar policëve që të tërhiqen nga vendet e tyre të punës? Ata, qeveria e Vučićit ka me u mundua me jetësu ato qëndrimet e veta, me kthy edhe policinë e vjetër krejt. Por na kemë bëjmë si shtet i pavarur, Kosova është shtet i pavarur edhe ligjet e Kosovës jetësohen edhe në ato pjesë. Serbia, me vetë faktin që i ka tërheq atë polici, tash gjithnjë ka me u munduar me shkaktue ekseset ndryshëm. Për që ata thash, këtu duhet të është e pranishme, sikur që është e pranishëm KFOR-i me formacionet e veta, e në ato formacione për pos policisë edhe janë do formacione speciale që i krynë punë të ditë për ditëshme dhe i kanë faktet edhe argumentet nga vina ato të këshia prej që sikur në këtë rasin e plagosës këti personit. Prandaj po them se Serbia gjithherë edhe në çdo mënyrë ka me tentue me e destabilizuar pjesë deri ndodh njëja reciproke me Kosovën. Po, kur përflasim për situatën e tanishme, jemi në prag të zgjedhjeve lokale atje, ka sipas jush kushtet sigurisë për mbajtjen e këtyre zgjedhjeve në veri, cili është mendimi juaj? Edhe me qenë se janë parapat ditë kur ka më maj zgjedhjet që kanë fillu ekseset, do me thonë, gjendja e qetësisë, rahatisë edhe jetësimit ligjeve të Kosovës veç po hasen në pengesa edhe në konflikte. Prandaj, ata kanë me po që mos që situatën në Kosovë me shregullu edhe me ushty ato zgjedhje apo deri në marrëveshjen
përfundimtare që kanë ndodhur me ato pjesë që po i ndërmjetëson edhe ndërkombëtar që po i ndërmjetësojnë, është fjala për veriun, ato të jetë si pjesë e Kosovës, apo ata që mos kanë me bo për me nda atë pjesë me bashkëngjitë servis. Po, ka pasur edhe zëran dhe që në rrethanat aktuale zgjedhjet ndoshta do duhet të shtyhen, marrë parasysh paralajmërimet të Beogradit se serbët nuk do dalin në këto zgjedhje. Po, është e mundshme edhe ajo, sepse ndikimi ende i servisë në ato pjesë është i madh, sepse ata e kanë regjimin e vetë të tillë që bojnë edhe investime dhe ju japin edhe atyne që disponojnë të ardhra, se është një numër i konsiderueshëm i serbëve në ato pjesë, por një numër i madh edhe që janë kthye në atë kuptimin që sigur me regjistrimin e veturave që regjistrojnë me të madhe veturat e në tablat të Kosovës, edhe me qenë se në tabelet të Kosovës, edhe me qenë se po i përjetojnë ato djegjet veturave e tjera, megjithatë faktori ndërkombëtar ajo është që i ndryshon këto qëndrime. Edhe që i kontribon me u jetësue ato ligje sigur të Kosovës edhe ndalesën e sjelljeve të tilla konfliktuoze të servisë. Po, dhe po konsiderohet se incidentet në veri të Kosovës, që thatë edhe jo, janë të orkestruara pra edhe nga strukturat ilegale të mbështetura nga Beogradit, cilat kanë për qëllim friksimin dhe kanosjen e popullatës lokale serbe. Duke pas parasysh që serbët është paralajmëruar pra se do të bojkotojnë zgjedhjet e 23 prillit. A do të thotë kjo se në këto struktura, pra në këto rrethana, strukturat paralele ilegale, do të mund të forcohen edhe më tej në veri? Po gjitha gjasat janë të tilla se mujnë me u forcu ato struktura paralele, sepse ajo pjesë masi është e banuar me shumicë serbe, në ato pjesë dihet që serbë marrin pjesë, sidomos edhe ata që janë paramilitar. E paramilitar Serbia gjithë ka qenë me struktura të tjera paramilitare, bile edhe në sistemin komunist ta them, ka pas të tillë sikur që dijen ato grupet, jo Arkanit e tash dijen e Radojqiqja e do tjerë, prandaj ata kanë me mundue me jetësue gjithë se si ato ligje që me ligje konfliktuoze që mos me umbajt ato zgjedhje dhe me ndodh shtyrja për një kohë, për një afat konsiderueshëm, e ata kanë me tentue prap ndoshta me i kthy edhe policinë e vjetër, edhe gjykatësit, edhe prokurorët e tjerë. Prandaj, është çështje që duhet këtu me vendosë edhe me marrë pjesë edhe ndërkombëtarët me na ndihmuan këtë situatë me qëndrimet e tyre ndërkombëtare shumë të ashpra. Po, zoti Tërnava, përmendet edhe më herët marrëveshjen e arritur mes Kosovës dhe Serbisë. Serbia është dakorduar edhe me marrëveshjen e Ohrit, se do të zbatojë gjitha marrëveshjet e arritura më parë në Bruksel, që i bie edhe shuarjen e këtyre strukturave paralele në veri. Por kjo nuk po ndodh, madje në raport me veriun Serbia po ashpërson gjithmonë retorikën. Po, menjëherë mas disa ditëve, prej asaj ditës që janë majt mbledhja në Ohër, që veç dje dhe sot ka qëndrimet të tilla që vetë kryetari Vučići po thotë që unë nuk do t'i përmbahum marrëveshjeve në tërësi. Një pjesë po, tjera pjesa jo, e tjera. Prandaj, na jem situatë çfarë jem, kemi pas një luftë të tërë me ta, do me thonë gjenocidet e ndryshme që janë bërë nga ana e tyne, ndaj një popullate të pa arpatosur që e dim të kaluarën, prandaj ata kanë me u mundua që mos me bo për mi arrit qëllimet e veta. Ne duhet jem suqele dhe të vëmendshëm që në vërtet tash ta përdorëm mënyrën e reciprocitetit për gjithçka. Po, dhe presidenti Vučić edhe sot e tha se Kosova do të qëndrojë në Serbi deri në fund të mandatit të tij dhe siç duket veriu do të jetë në fokus apo jo. Gjithsesi se veriu do të është ai qëllimi i Vučićit, sepse po e muar pjesën e veriut, ai ka shkaqe dhe arsye, sigur që dihet me bind popullin e vetë që arrita ato që arrita, për ndryshe, llogaritet që veriu është pjesa më e pasur e Kosovës, prandaj kishte me i konvenua dhe me i shkua në favor se megjithatë me politikat e tina ja arriti që me realizu qëllimet edhe tani për këto pjesë tjera, do me thonë
është e ditë nëse 95-6% e popullatës Kosovës janë shqiptar, edhe me ato qëndrime që jenë vish 4-5 apo 3-4%, kemi marrë mjaft me që ato i binë popullin e vetë. Së Tërnava, të falenderojmë shumë që u paraqitet drejt për drejt në emisionin tonë. Gjithashtu, respekt juve. Bisedua me njohësin e sigurisë Hajrullah Tërnava. LDK-ja kritikoi qeverinë për rritjen e deficitit tregtar, duke thënë se kjo qeveri ka ardhur në pushtet me premtimin për rritje të prodhimit vendor dhe zvoglim të varësisë nga importi. Sipas LDK-s, 5 miliardë euro është vlera e deficitit tregtar, rekord për periudhën e pas luftës. Rritja rekorde e importeve përfshirë rritje të importit të grurit, miellit, qumshtit dhe energjisë elektrike. Asnjë reformë fiskale që do të nxiste rritjen e prodhimit vendor, asnjë investim i huaj në prodhim. Ky pushtet është i paaft, Kosova po i kushton shtrenjtë, vlerësoi LDK-ja. Këtu e përfundojmë emisionin 21 drejt për drejt, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim.